Pak fushata ushtarake në historinë e vonë janë mezipritur si ofensiva aktuale e Ukrainës kundër ushtrisë ruse. Presidenti Volodimir Zelenski thot se operacionet po zhvillohen në disa fronte kyçe, por pranon se përparimi është më i ngadalshëm se ç'do të dëshirohej. Shikues të nderuar, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin e ri të ekspozes. Unë jam Valona Tela. Me muaj të tërë ka pasur spekulime se kur dhe si do t'i përgjigjen forcat e Ukrainës ushtrisë ruse në jug dhe lindje të vendit të tyre. Kievi ka ndarë pak plane për rikthimin e territoreve të pushtuara, por gjatë përgatitjes ka kërkuar vazhdimisht tanke, avion dhe pajisje të tjera të sofistikuara ushtarake nga perëndimi. Kundër ofensiva është tani në javën e dytë dhe matja e përparimit është ende e vështirë, thonë ekspertët ushtarak. Por sipas presidentit të vendit Volodimir Zelenski, ushtria e tij nuk ka humbur asnjë позиціон. На частині напрямків наші воїни рухаються вперед. На частині напрямків захищають позиції та протистоять штурмам і посиленим атакам окупантів. У нас немає втрачених позицій, тільки звільнення. У них тільки втрати. Zelenski megjithatë ka pranuar se përparimi i forcave të tij është i ngadalshëm, sepse siç ka thënë, mbi 200.000 kilometra katror të territorit Ukrainas janë minuar nga forcat ruse. Sipas tij, rezultatet nuk janë të mundshme menjëherë sepse jetët e njerëzve janë në rrezik. Për presidentin rus Vladimir Putin, Ukraina ka dështuar tashmë në kundërsulm dhe ushtria e saj nuk ka asnjë shans kundrejt ushtrisë ruse. Действительно, потери у них очень большие. Ну, примерно больше даже, чем 1 к 10 по сравнению с российской армией. Это факт. Но по технике, значит, каждый день. Pretendimet e asnjërs palë nuk kanë mundur të verifikohen në mënyrë të pavarur. Zyrtarët amerikanë kanë konfirmuar se ushtria ukrainase se ka psuar humbje si në ushtar ashtu edhe në pajisje. Ndërsa për palën ruse ka thënë se ka pak informacione në dispozicion. Në një shkrim që ka publikuar Qendra për Studime Strategjike dhe Ndërkombëtare në Washington, thuhet se fortifikimet ruse në Ukrainë janë ndërmarrja më e madhe mbrojtëse e bërë në Evropë që nga lufta e dytë botërore. Ushtria ruse ka ndërtuar llogore, fusha të minuara dhe bariera të tjera për t'i ngadalësuar forcat ukrainase gjatë operacioneve sulmuese, thuhet në publikimin që citon disa analistë ushtarak. Por Instituti për Studime të Luftës vlerëson në një analizë të vetën se është ende shumë herët të nxirren përfundime. Ukraina nuk e ka angazhuar ende shumicën ndërmuese të forcave të saj kundërsulmuese dhe mbrojtja ruse nuk është njësoj e fuqishme në të gjithë sektorët e vijës së frontit, vlerëson Instituti me seli në Washington. Unë kam biseduar me Katerina Stepanenko, analiste në këtë institut, në lidhje me rreziqet dhe pasigurit eventuale që përcjellin këtë ofensiv. Ja si përgjigjet ajo. Stake is definitely Ukrainian initiative, you know. The longer that Ukrainians can retain their offensive capabilities, the better. You know, if Ukrainians don't get the Western support and Western equipment and training of personnel, they might not be able to attack in the same capacity. And that is very important because time is always on the Russian side. Time benefits Russia in many ways, namely because Russia finds ways to go around sanctions and find equipment and microchips to build new missiles. Russia also uses weather to its advantage. So, for example, over the winter, we saw Russia use missile strikes to target Ukrainian infrastructure and demoralize Ukrainian society. And we also see that Russia uses weather this spring to also prepare for fortifications for Ukrainian counteroffensive. So in all of that, we really need to make sure that Ukraine has the capacity to liberate its territories at the fastest convenience. Zyrtarët e lartë të Pentagonit kanë parashikuar një betejë të gjatë dhe të dhunshme. Shefi i shtapit të përgjithshëm të ushtrisë amerikane, generali Mark Milley, ka thënë se do të ishte veprimi pamatur prej tij që të parashikonte kozgjatjen e kundërsulmit Ukrainas, marrë parasysh se Rusia ka qindra mira trupa të grumbulluara në vijat të frontit. Milley e ka karakterizuar operacionin si një luftë shumë të dhunshme që ka gjasa të marrë një kohë të konsiderueshme bashkë me kosto të lartë.
Lajmet për kontraofanzivën është vështirë të sigurohen. Dihet se ukrainasit po sulmojnë në 3 pika: Bahmut, jugi i Zaporizhjes dhe jugi i Donjeckut, por udhëheqësit e tyre kanë refuzuar të specifikojnë se çfarë duan të arrijnë dhe kur. Sipas ekspertëve, ata janë të kujdesshëm në ruajtjen e sigurisë operacionale, sepse siç thonë ata, elementi befasisë mund të jetë shpesh vendimtar. Dmitri Alperovich nga Instituti Silverado Policy Accelerator me seli në Washington thot për ekspozen se një strategji e mundshme e Ukrainës mund të jetë shkatrimi i urës toksore që lidh Rusinë me Krimen. Kjo sipas tij do ta ndihmonte Ukrainën sepse do ta bënte më të vështirë për Moskën që t'i koordinojë sulmet e saj me trupat në Krime. Por edhe ky plan mund të jetë komplikuar pasi shkatrimi i digës Kahovka në rajonin e Hersonit i ka penguar forcat ukrainase se të lëvizin në jug. Jashtë kësaj, thot Alperovich, forcat ukrainase ndjejnë edhe një lloj presionin nga perëndimi. Ukraine has to show some progress. It needs to show, particularly to its Western allies, that it can retake more of its territory, that it can inflict more pain on the Russians in order for them to have a good chance to keep the aid flowing, the military aid and the financial aid that is still coming in very large quantities. If they fail, it doesn't necessarily mean that this is going to be the end of the aid, but the argument to get more is going to be that much tougher. This is really hard to define because I think one of the big questions that we have about this war is even if Ukraine is very successful and retakes back every inch of its territory, not just back to 2022 borders, but really 2014, i.e. Crimea, Luhansk and Donetsk, the areas that Russia occupied before this latest iteration of the war, it doesn't necessarily mean that the war is going to end. And Putin may decide to continue it even in the face of these major defeats because he has now gambled his survival and power and really his future on the outcome of this war. Stepanenko nga Instituti për Studime të Luftës beson se fati i luftës do të përcaktohet në fushë betejë. This war is not going to end with Putin. Kjo luftë nuk do të përfundojë me Putinin duke propozuar negociata. Putini në shumë raste ka dhënë sinjale se nuk e ka ndërmend të negociojë, se do t'i ndjek objektivat e tij. Kështu që e vetmja mënyrë për Ukrainën që të fitojë është të vazhdojë të luftojë për çlirimin e territoreve të saj deri në atë pikë që Rusia nuk mund t'i ndjekë më qëllimet e saj maksimaliste të pushtimit. Maximalist goals to continue the invasion essentially. Stepanenko thot se aleatët Ukrainës, të cilët kolektivisht i kanë dhuruar asaj armë në vlerë prej miliarda dollarësh, mund të luajnë rol edhe më të madh. West can definitely provide more weapons to Ukraine at a faster turnaround. Perëndimi definitivisht mund të sigurojë më shumë anë për Ukrainën, me ritëm më të shpejtë dhe jo të pres dëshmi nga Ukraina se mund t'ja dalë. Ukraina vazhdimisht ka kërkuar avion strategjik, të tillë si F-16, që mund të jenë të dobishëm për mbrojtje, por edhe për kundërsulme. In Ukrainian defenses as well as counterattack. Perëndimi me në krye e SHBA-n është zotuar vazhdimisht se do ta ndihmojë Ukrainën për aq kohë sa të jetë e nevojshme, por ka hezituar në dërgimin e shumë pajisjeve të sofistikuara ushtarake, duke thënë se ato mund ta provokojnë Moskën. Kontraofanziva e fundit e Ukrainës vjeshtën e kaluar ka rezultuar me rikthimin e mijëra kilometrave katror territore. Se si do të mund të duket suksesi kësaj here, mbetet të shihet. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion të ekspozes. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe ju ftoj të vazhdoni të përcjellni Radion Evropa e Lirë në webfaqen evropaelir.org, si dhe në rrjetet sociale Facebook, Twitter, Instagram dhe YouTube. Njëherësh ju njoftoj se ky është edicioni i fundit i ekspozes për këtë sezon. Do të ritakohemi bashkë në shtator. Mirëmbëjtje.